Festa e Kurban Bayramit u kremtua edhe në Lezhë me mesazhe paqe e harmonie për njëri tjetrin, si dhe lutjet për më shumë begati. Dhjetëra besimtar musliman falën namazin në xhaminë e qytetit. Myftyu i Lezhës Sadetin Kotri gjatë urimit të Kurban Bayramit përcolli një mesazh për paqe, solidaritet dhe dashuri ndaj njëri tjetrit. Ai theksoi rëndësinë shpirtërore të kësaj dite dhe rolin që ka në forcimin e lidhjeve njerëzore dhe besimit. Kjo festë është një festë pra që neve na jep të mësojmë që duhet të jemi të pashtë me një tjetrin, duhet të jemi të gatshëm nëse dëshirojmë që të kemi harmoni, kushte më të mira, jetesë më të mirë, të sakrifikojmë çdo gjë për Zotin ton, për Krijuesin ton, edhe kështu të gjithë njerëzit të jetojnë një jetë më të mirë dhe më të pashtë. Bota sot ka nevojë për drejtësi më tepër. Bota sot ka nevojë për harmoni më tepër. Bota sot ka nevojë për sinqeritet dhe për drejtësi më tepër. Kështu që lutemi që kjo festë të sjellë edhe një herë mbar botën harmoni, begati për të gjithë mbar njerëzimin. Festën e Kurban Bayramit uruan edhe përfaqësues të pushtetit vendor dhe politik në Lezhë, të cilët zhvilluan vizita në Myftyni. Fitojmë nga rasti për të uruar gjithë besimtarët e festës islame, gëzuar festën e Kurban Bayramit, begati, çdo të mirë në familjet e tyre. Sot në këtë ditë shënuar për vëllezërit dhe motrat musliman, unë uroj gjithë dhe gëzuar Kurban Bayramin, mbarësi në familjet tuaja dhe sa më shumë harmoni mes njëri tjetrit të gjithë vëllezërve shqiptar. Pas faljes së namazit, besimtarët uruan njëri tjetrin për festën duke vijuar me vizita tradicionale në familje dhe të këta afërmit gjatë gjithë ditës. Kurban Bayrami është një nga dy festat më të mëdha të Islamit që simbolizon sakrificën, mirësinë dhe përkushtimin ndaj Zotit.